Right. Sa të imta edhe sa lop ju keni? Të imta kam pasur, i kam shitur. Tani kam lop. Edhe kam 5 kok lop. 5 kok lop. Po. Dhe qumshin që ju kini e përdoni vetëm për veten tuaj apo e shësni diku? Prodhimin e këtyre lobe plotsoj nevojat e veta, po pak shumë plotsoj se kam nevoj për nevojat e familjes dhe qumshin unë e shes e tregtoj në qytet në Vlorë. Dhe ju fatikisht lopët edhe me çfarë i ndërzeni ato? Me ndërzim natyral. Tani me ndërzim natyral. Po më parë? Kam pas edhe ndërzim artificial. Po tani me ndërzim natyral e kam këthyer. Dhe ju demi fatikisht ku i gjeni që... Po e ka një fermeri aty, fermeri ju aty në lagje, me atë, si i kuptojmë kur vinë lopët në afsh, dhe e qojmë tek demi, kryet ndërzimi. Kryet ndërzimi. Dhe, faktikisht, një kupjetja. Po, probleme s'kemi pasur. Të sëmura, qyshtek, nuk kemi pasur probleme. Çdo gjë normale, vetëm ju zmeti mbarështrimi që ka si nga koha të gjitha edhe kështu dobësitë ekonomike për të siguruar atë ushimin e tyre. Se nuk është kollaj për shumë për 5 lop me aq si përfaqe toke që kanë ato, duhet më shumë. Jo kemi marrë me qira, po prap. U kullosin ato? Po themi si në kohë shumë të vështirë. Ndahet viti me një fjalë në stinën e verës apo të vjeshtës, ne ato kullosin në natyrë. Kurse gjatë këtyre muajve të dimrit i mbaj regjim sallor. Po, në momentin kur vjen vera, në momentin kur ato dalin për të kullotur, ato mund të bashkohen edhe me ndonjë tufë tjetër apo jo? Tani ne i kemi të ndarë ato si përfaqen e tokës dhe kështu që tani shkëmbime gjatë rrugës a qyshtek e mund të kenë, po në kullot nuk kanë. Kanë kullotën e tyre, është si përfaqa e ndarë e tokës. Që të thot, faktikisht deri për, ju sa ku keni që keni këto pëslop? Tani une fillova me dy kokë, me tre, kisha edhe bakti të imta, i mbajta edhe ato nga një i shtova i brave 20-30, ato nuk kisha më mundësi dhe i shita për nevojat e mia ekonomike dhe jam ashtu me këto lopët e i shtova nga 3, i bra 4, tani i kam 5. Sa herë i keni kontrolluar edhe nga veterineri? Po, nga veterineri kanë ardhur, i kanë kontrolluar, edhe vaksin u kanë bërë, u kanë bërë dhe vaksin, u kanë marrë edhe gjak. Për vitin e kaluar besoj, apo jo? Po, për vitin, për tani nuk më kujtohet, po bëjnë 2-3 muaj që kanë ardhur. 2-4, nuk s'më kujtohet, po kanë ardhur, u kanë marrë gjak. Dhe vaksinat u kanë bërë nga vitet e kaluara, u kemi bërë këtyre baktive. Që të thotë, lopët tuaja dhe dhitë që ju keni pasur më parë, delet, ju nuk keni pasur asë një problemi dhe me ta? Tani, probleme... Themi, këto dështime, apo kujtë që partime? Probleme këto të imtat, edhe kam pasur, probleme këto të imtat, po me kalimin e kohës, sidomos si vjetë jo, vajti shumë vitin barë, për të gjithë, edhe dëgjojmë nga të tjerët, si qyshtek, edhe dëlet e mija që ishita, këtu në fshat ishita, nuk ka pas problema i, shumë miri ka nesur, s'ka pas dështi. Qëfar probleme që kam pasur ato? Më për para, kam pasur dështime, kam pasur, po nga, kam pasur. Për shumë,
Në 20 dhëna, apo në 25 dhëna, mund të kem pasur 3-4 dështime, kam pasur, vite më përpara. Dhe po në këto dele që kam pasur të themi dështime, çfarë është bërë me to? Ato janë eliminuar, edhe janë rinovuar, rimont i ri, janë bërë të reja, e i kam pasë të reja, i bëra 30 kokë. Po, aq ja kam dhën fshatarit tim që ishita 30 kokë. Pa problem, pa sëmundje dhe ati kanë ecur shumë mirë këtë vit. Se në muajin tetor nëntor i kam shitur. Faleminderit edhe juve. Farë vetëm për të kju. Fermer servet lato nga rreth i Vlorës. Atëre, sa të himta dhe sa lop ju keni? Po. Neve kemi 50 lop qumshti, kemi edhe 30 biça vegjël. Po të himta? Timta nuk kemi timta. Nuk keni mbajtur asnjëherë? Jo, asnjëherë. Vetëm lop gjithë. Dhe me prodhimin çfarë bëni? Si menaxhoni? Tash ne prodhimin kemi punuar me Baxhot këtu në Vlorë. Edhe kanë ardhur kanë marrë qumshin. Kem pasur qumësh ditor 4 kuintal deri në 5 kuintal qumësh. Sa mbani për vete dhe sa e shisni? Për familjen mbajmë 70 litra qumësht, se jemi 3 vëllezër që punojmë këtu me të punë. Reston e konsumojmë për Baxhot të rrethit. Që do thot ju me dhe me atë qumësht bëni djathë, gjisë, kos? Unë vetë jo, po është Baxhua që bën atë punë. Neve e konsumojmë për konsumit ditor, qumësht kosë në shtëpi. Vetëm në rrethin e Vlorës e shisni qumësht? Po, vetëm në rrethin e Vlorës. Në Baxhot e Vlorës. Me çfarë i ndërzeni lopët? Me ndërzim artificial. Nuk kemi përdorur ndonjëherë edhe naturalin? Jo, asnjë. Kemi veterinar në Vakatundi që i merret me problem. Faktikisht sa herë i viziton veterineri lopët tuaja? Po, edhe dy në vit vini shikon veterinari. Kemi një veterinar këtu që mbetur, Simo Milon, që ka dhe një farmaci tim. Edhe vini shikon, kur kemi nevojë, vini shikon, kur kemi probleme zakonisht. Kurse për këto që asho vinë këta të bujësis, Vlorës, vinë dhe dyja në vit. I bëjmë vaksina që për klasje në për këto probleme tjera. Lopët tuaja, kam pasu ndoj njerë, ndoj një sëmundje? Dherë tani unë bajta 7 vjetë, këtu me lopë, nuk kem pat probleme sëmundjesh. Që të thot, asë një loj dështimi, apo të qka, patur, se besë se është edhe një kohë gjatë, besë. Po, nuk kemi patur dështimi, nuk kemi patur, por kemi patur probleme me këto gjirëpërat që ndërzim lopët, nuk e dhajtë efekshme. Për mendimin tim, nuk e di. Se një lopë shumë ndërzim dhe 3 dhe 4 herë, dhe nuk mba.
Por pjesën e kullokjes si e bëni? Kur është verë dhe dimër? Po, neve kemi toka, kemi marrë toka me qira, kam në teras të firit, kam dhe këtu në Vlorë, në qalet, në Destrot, fshatin Destrot. I kemi bjellë jonsh dhe me këto i mbajmë. Kemi mjetet tona zetorat, korset, liset, mbeset, dhe me thënë i bëjmë vetë gjitha punë. Fatikisht lëpëtuaja, sa të hikin tërë të toka juaj, mund të përzirë rrugës dhe me në një lopë tjetër? Neve nuk i nxjerrim lopët fare, ne kemi regjim stallo lopët, nuk i nxjerrim fare brenda gardëve që kemi të tokën, dhe nuk i nxjerrim në kullotje natyrale. Kemi vetëm brenda, regjim stallo lopët. Që do thotë kur vjen vera? Edhe në verë brenda i mbajmë, gjithë kohën. Hanë ushimin brenda në stallë, bëjmë bjeljen, kurse kemi një teren jashtë që rrinë gjatë beharit dhe gjatë dimrit. Nuk flënë në stallë, nuk po flënë në të terenin atë. Që do thotë nuk ka asë njëherë, asë një mundësi për të përzirë? Jo, me lopë të tjera, jo, asë një loj mundësi. Ja vetëm brenda gardit, brenda teritorit të stallë. Nuk i lëshojmë. Fatikisht, ju lutem, më tregoni pak punën e një fermeri, sa e vështirë është? Tashi, puna me lopën është shumë e vështirë. Kemi vështirësi të mëdha, angazhohemi familjarisht, burra dhe gra, që kemi mbijetuar deri më sot me këtë lopë, se në një ndihmë në kërkaj nuk kemi patur. Ja vjetë përshë më nuk e morë shpërblimi, që në të konde nuk në vjetë, parë vjetë të vitë e tjera e kanë marë, nuk nuk e morë. Vaksinat i meni gjdo ko? Po. Në gjdo ko që ne kemi vinë problemi në stallë, me një lajmërojmë veterinerin dhe vinë me njëra i për gjdo dhe problemi që të kemi. Qo për një pjellet vështira, po për një ftoma, për një qalim të lopës, për gjdo gjë. Qëfar u shqipni i jipni? Neve u japim jonsh të thatë, kasht gruri, barët të ndryshëm, edhe bërsin nga kjo e birës Norgës, Marim, zakurisht, me këte i mbajmë, me këte ushimi mbajmë. Mendere. Në lutër. Quhem Azem Lato, banus i qytetit të Vlorës. Bashkëtojmë disa lopë këtu në komunën qendër të fshatit Nart. Dhe sa lopë ju keni? Ne kemi rreth 50 lopë. Bashkëtojmë marrim rreth 2 kuintal të gjysmë qumësht. Po viça, ju keni? Kemi dhe viça, kemi rreth 18 viça të këti viti. Kemi dhe lopët që kemi bashkë, pa pjellë, quenë. Dhe thotë gjysej, ju sa keni? Bërë rreth 70. Të gjithë prodhimi që nxjerr lopa, që meni nga lopa, si menaxhoni? E trajtojmë në qytet, për bazën, quenë, qojmë atje. Me një qëmim që nuk është dhe shumë i favorshëm, rrëth 450 lek të vjetra kilogrami. Ata vinë e marrin këtu, apo e qoni ju atje? Ua qojmë ne një pjesë, ua qojmë ne një pjesë dhe vinë këtu. Pjesë tjetër qojmë vetë. Një përgjithësi e meni e milni ju vetë lopën, apo përdorni mënyrat tjera? Po jo, lopët mile me makineri, e milni më dyja në ditë, një në mëngjes, një në darë. Edhe e mshemë dyja në ditë, dhe të lumishtë. Dhe me qarë ushqemi i mshemë? Lopët e mshemë e jonqë, me barë të ndryshëm, me kashtë gruri, ju edhe më bërësi bire, ime, ermik dhe mjëllë misri. Dhe faktikisht lopët uaj kam pasur ndonjë sëmundje, pra sa kohë ju i kini mbajtur? Neve lopët i kemi të reja, i kemi marrë nga Austria, lopë të racës simental, quhet lopa, i kuqë. Dhe i kemi të reja, deri tani s'kem pas asnjë probleme lopët, asnjë sëmundje, i vizitojmë dhe i kurojmë dyja në vit, lopët, vinë këta të sesionet të bujësis dhe ushqimit, dhe s'kem pasu probleme me lopët, deri tani. Asë një loja borti?
Aborte nuk kemi pasur, po kemi pasur vonesa në mbarsin e lopëve, në ndërzimin e lopëve. Nga materiali se neve i mbarsin me gjilpëra, nuk kemi dem, quat ai që mbarsin lopëve. I majmë të gatshme, nga vinë ato nuk e dim. Dim që kemi pasur vështirësi, na kanë kthyer lopët 2-3 herë. Të radha lopët, në përgjithësi lopët. Çfarë regjimi i mbani ato? Regjim stallor. Lopët i kemi të shliruara, të pa zinxhir, të pa lidhura. Nuk pranojnë të lidhen lopët. Dhe i lëm në teren për jashta, gjatë ditës, pasi konsumojnë ushqimin dhe mjele një kosisht, dalin për jashta në teren, edhe qëndrojnë atje, dhe sa vinë orari. Dhe këtë e vetë. Për në cili vëni ju i lëni? Kemi vënd, kemi tokë tu, që jemi e qira, të shdoj që kemi e qera, nuk kemi prona tona. Dhe lëshojmë, rrim vetë ato, dalim vetë. Jam mësuar vetë ato. Një përgjësi në sezonin e dimrit ju i mbani brënda, apo si... Jo, dimër vetë rrim për jashta. Rrim për jashta lopët. Kemi bërë një tëndë quatë kjo, nga mbrapa, atje ku është, edhe dalin atje ato, flunë, nuk e ndjeni të ftohtit. Janë lopë që nuk e ndjenë, janë mësua në prealpet e Austrisë, në Dëborë. Dhe nuk e kam problem ftohtën. Vetëm mos i bjerë ujë, si për, gjatë dimrit. Kur ka reshje shiu, kur s'ka, rinë për jashtë afarë. Rinë për jashtë afarë. Edhe në darkë, besa. Po dhe në darkë, natë ditë, për jashtë afarë. Vetëm në rajnë e konsumimit e ushqimit, këtjenë brënda, në stavë. I lutëm më të rëgone pak për punën e vështirë të një veterineri edhe të një... si është puna e juaj, në fakt? Puna jonë? Është e loshme? Puna jonë është e loshme dhe ne jemi pa përvoj. Kër i thonë vetëm që kemi dëgjuar, që kemi parë, se përvoj nuk e kemi, jemi qytetarë në tepër. Dhe jemi edhe në stresër, se jo me tokat, jo me qirat, jo me mbjellit. Se këtu duhet të jetë një, të themi, një pjesë e konsiderueshme e familjes që punon këtu te lopët. Kemi edhe dy ose tre punëtorë që kemi të përhershëm, marrë dhe sezonal gjatë muajve të verës, ku grumbullojmë barin dhe këto. Puna e lopës është shumë e vështirë, është shumë e vështirë. Nga të gjitha drejtimet, se këtu kanë qenë dhe janë ferma shumë të mëdhaja, me potencial të madh, neve me bankat e shtetit jemi dhe sot që flasim bashk, kemi rreth 18 milion lekë kredi bankare, të Union Bank, që e të banka që i kema lekët, dhe i përbalojmë, me vështirësi i përbalojmë të, duke punuar vetë, në tepë, pjesë më të madhe të punime e kryim vetë. Fatikisht se pas statistikave tona të regojnë që të themi vitim një lopë mund të jetë smurë dhe me smutën e bruxelosës. Nga mendojnë ju se ka marrë? Ajo lopë që mendojnë që ka dalë si e smurë, ajo lopë ka lindur në Shqipëri, ka lindur këtu. Ju fatikisht keni blerë lopë këtu në Shqipëri përveç atyre të Austrisë? Jo, asë një lopë. Nuk kemi blerë lopë, se nuk na interesojnë ato lloj lopësh që mund të blesh në Shqipëri. Se ato nuk mbulojnë dot veten e tyre, se shpenzimi i lopës është shumë i madh. Në qoftë se një lopë e vendit të jep mesatarisht 18 kg qumësht, ajo gjatë vitit llogaritet të ketë 6 kg në ditë. 6 kg në ditë ajo nuk mbulon dot veten e saj. Dhe neve nuk na interesojnë ato lloj lopësh. Dhe lopët i kemi që të gjitha të marrë nga një dorë lopësh, i kemi marrë të tre urat, dhe kemi bizetuar me ata firmën austriake në Tiranë që ndodhe të stadiumi Dinamo, si nuk më kujtojt e emri se kemi. Dhe ata janë shumë të interesuar për lopët që nga kanë dhënë, vinë nga Tirana, dhe dyja në vit kanë ardhur, i shikojnë lopët, nga japin uzime, që... për të metat, ose për ato që nuk në eci neve. Dhe, ju fatikisht si mendoni, ku mund që ta këtë marë këllë për këtë së mundja? Për ne,
nuk kemi të ti profili, po që në lopët që gjitha bashkë, bashkëtruen në një vënd kulosin, në një vënd anë. Si mund të jetë ajo, e vërteta nuk e dim. Në kuptam. Tani që neve që të jetë ajo, ne duhet që lopët të jenë sa më të mira, sa më të shëndeshme, se ne qumshin të se konsumojnë qytetarë, konsumojnë dhe vetë. Në familje tona, kemi fëmijë të vegjël, nuk na intereson një lopë apo dy. Faktikisht lopët ju kur i keni marr, ju kanë ardhur nga mali apo si? Jo, to kanë ardhur me kamion apo stafat nga Austria. Shkarkoheshin te 3 urat në Lushnjë, te ndin ndoni quhet ai pronari i madh atje kush është. Dhe ne kemi vajtur, kemi bërë porosin. Janë kanë qëndruar lopët 24 orë sipas rregullit atyre që vin nga jashtë. Kanë qenë 7 muajshe bars, 6-7 muajshe bars, i kemi marrë mushjera. Ju i kemi marrë me kamion? Po, i kemi prutu me kamion, i kemi shkarkuar, dhe kjo ka qenë gjithë rrugtimi lopës. Shumë faleminderit. Ju faleminderit dhe juve për interesimin, e miru pafshin. Miru pafshin. Jam Bujar Muhammeti. Jam Bujar Muhammeti. Jam na Mavrova e Vlorës. Jam sa dhi dhe dele dhe lopë ju keni në shtëpinë tuaj? Unë kam të 60 dhënë. Kam edhe 2 lopë. Keni hasur ndonjëherë ndonjë problem në jetën tuaj edhe me lopët dhe me dhitë? Ja, vetëm një herë me brucelozën asnjëherë. A vetëm nëna një herë me brucelozën e ishë më jetë jetër. S'kej pas probleme me madhë ishë. Nga me ndonë ju se ka marrë në nëna juaj? Më është marrë direkte dhe me lopën? A ose edhe me delët? Tani, ajo e ka marrë, nga vend e ka marrë në përgjësi, në fillim. Nga vend e ka marrë, nga kam nga lopë ajo. Së di tani, se si. Sa dhi të sëmura ju fatikisht keni pasur? Unë kam pasur dhënë, nuk kam pasur dhënë, po kam pasur 6 dhënë me brucelozë, ato janë skartuar veterineri fshati. Dhe s'kam pasur më probleme të kësaj në dhire pasaj, sot edhe, para 5 vjetër me dhe. Dhe është bërë vazhdimisht vaksinimi e një dhënëve, gjithë mua, do të thënë gjithë vitë, ka pasur një pasur gjithmonë që bëtë ajo na vaksinimi brucelozës. Qëfar shqetësime është ka pasur ajo? Ajo s'ka pas shqetësime në sot për sot. Moment kër ajo është mua? Ajo ka pas shqetësime nuk i këtot të këtëmë. Nuk ngrish do. Të vajtë për një mojë në shpital. Me mezin edhe me ngritjen e dasioni. Me shumë probleme shumë. Qënë ajo ditë. Dhe s'ka pasur më përthej, të kësaj natyre. Ma pas tani e ka marrë vetën, ngrjet në këmë, tani e ngrjet në këmë të shpis, tani po është mirë. Që u kurua në spital, pa kurimin e, s'kishtë si të ngrjet, si të bënda punë. Keni hasu në i problem tjetër të klopët, të dy lopët që ju keni? Tani, që që përthej të lopët s'ne e vaksinuar, për brucelozë, po tani gjumën, ato, që u vërtetua që... Vërtetua, se se me u vërtetua, pa nuk e tim se është, apo se është. Po që... Edhe... Duke që se ju i keni matrikuluar, në momentin e matrikulimit, ju nuk keni për asiloj vaksinet të brucelozës? Të klopët jo. Të klopët? Jo, të klopët s'kemi për fare. Kurse të dhëndë kemi bërë, vit për vit. Të dhëndë kemi bërë vit për vit, nuk kemi pasur problemin, kësaj natyre. Të klopët, si vjetë, që u mori qafu, doli në
lopa, që një lop, si që pretendojnë ata profesori apo veterinerët. Edhe, ja, kjo, ka dalë, vetëm, s'kemi pas probleme fare me këtë. Po, mjeku veterineri i fshatit të tuaj, të themi që shikon dhe kontrollon të gjithë të lopët dhe delet e fshatit. Ai nuk ju ka sugjeruar që të bëni një vaksin për dy lopët tuaj? Nuk e di tani se si vjen ato. Ai ka qenë gjithmonë në praninë e mallit him, ti themi apo dhënde apo dhide. Nuk ka qenë në praninë e mallit trashës për punën e atësaja militancës tek lopët. S'ka qenë, nuk punë ti apo tek malli, domethënë tek delja, tek dhia ka qenë në praninë. Tek lopët nuk e di se si ka ardhur apo qysh apo tek apo. Faktikisht po të delet janë të vaksinuara? Po janë të vaksinuara një për një. Me që një pjesë. Ska, bëjmë shkartimin në çdo vit dhe mbajmë prapë çdo vit. Nuk, kjo gjë është, nuk ka pasur një tjetër. Po me qumshin që ju i mjelni edhe i mërni edhe nga lopa, që fa përni me të? Bëjmë djathë, gjallë, salskosi, gjiz, edhe të gjera, po ne posu valua qumë që të zijat, që të vej në gradën e dur, që të shkatrojt bruseloza, nuk e përdorim atë, pa zijer njëherë, nuk bërë djathë. Dhe shdo dojnë gjithë tjetër. Ju e një koshen që dy lopët tuaja ose njërat faktën ka së mundin e bruselozës, apo jam? Ani, me verifikimin e profesorit e të ati mjeku të fshatit, jam dakord se ata e nëzorën, unë së dija, që është apo së është. Po tërë ma parë, jeni mbrojtur dhe nga kjo që? Jemi mbrojtur, pa, normalisht jemi në mbrojtur, se dhjetë që ajo është e pranishme, se ka qënë gjithkohën e pranishme atë. Me qëfar i keni ndërzyër dy lopët tuaja? Ne kemi bënë me vaksinim, me gjithkohë. I kemi për të mërët asë një, të themi, të mërën edhe një dem edhe nga një fshatar tjetër? Jo, asë një mërë, me dem jo, vetëm se me vaksinimin. Ka harë veterineri, i zonës që është aty dhe ka bërë... Qëfar regjimin bajnë dy lopët tuaja? Po të mija na muaj të torë, edhe deri në muajnë prilë dhe rinë brënda me ushim të thakë. Pasaj, dalën jashtë në natyrë, në kulotë. Do njëherë mund të ngatrohen edhe me lopët e këpëshimve apo janë? Jo, janë të ndara gjitha gjerat, lotat edhe... Beso se është e njëta gjë edhe me delë, apo janë? E njëta gjë është edhe me delë, po delë ja vetëm që shtektuam. Ikën vetë në korqë, vinë në korqë aftu, këtë gjitha. E qëfar i gushë qenë? Dhe dhe njëtë mund edhe gjatë beharit. Gjatë beharit, du me thënë që si pasi maron pra në vera, dhe thënë këtu, në verë venë gjitha në korqë, dhe këthejnë në mojnë në ndorë, andeja. Dhe pas mojnë në ndorë, pasaj këtu me ushim të satë, me koncentrate, me gjira këshu. Satë vijë e një të gjë pasaj, vijë pra në vera, maron pra në vera këtu, ikin prap atje, verojnë atje. Ku i qëni, ku rinë ato? Ato rinë në korqë edhe këtu, në fshatë. Ja, unë banë dy kushët, ja, për jo? Jo, ato dhe në kope, bënë 4 fermer bashkë, dhe bashkojnë kope, dhe bënë një kope 400 krerë, 500 krerë, 300 krerë, si pas fermerve. Nuk janë në shponë në regjënë. Dhe qumështin që ju mërën edhe nga dy lopën, e përdojnë një vetëm edhe për vetën tuaj, apo ndoshën jep një rëndë të kumë dy delë? Jo, e përdojnë për ekonomi në shpis, nuk e përdojnë për të tjerë. E që brënda ekonomi së shpis, për lopët, pa për dhëndë, në dhëndë qëjmë qumështin bacho e mërë një, e mërë bacho atë dhe kaqë. Dhe sa kohë keni ju edhe me këto dy lopët? Me njërën kam 8 vitra, me njërën kam 4 vitra. I kene blerë këtu në Shqipëri? Këtu në Shqipëri. I kam në lopët e mija, i kam që shpejtë.
nuk i kemi ndërruar asnjëherë, nuk kemi mbajtur as në soi tjetër ashtu, po i kemi të vendit. Se gjithmonë i përkesëm në vend që të dalën sa më mirë, mos dalën keq. Sërë i viziton mjeku? Tani, mjeku vinë bënë vaksinat e dura, bënë të plasjes që mund bënë të pasaja të irës, të atasi, të helmimit, i bënë të vaksinimi atë. Po të bruceletës, të klopat neve, nuk kemi pasu në njëshku probleme, se s'mendonim që ishte që ndosë edhe të klopat. Fatikisht, në zonën tuaj ju nuk ne pas asnjë probleme edhe me antraksin. Pse i bëni vaksinat? Po, duhet i këtë ruhen. Se ato janë, në ratë parë janë, kanë të mirën vetë shtëpjes time, se unë kam fëmi, kam nënë, kam njërën, kam tjetërën, nëse të dushë jemë. Ato po mos t'i bëjun ato pasaj, që ku përë. Shëndej. Jam Babu Gjaferi, në fshati Velqë. Qarku Vlioa, jetoj dhe banoj këtu para për fshatë. Kam jetoj dhe punoj me bagdi, kam bagdi, mere me një këtoj. Kam 133 vënd, edhe kam edhe 2 ljopë. Këto dhëndë, unë i ushqej me kulotë në natyrë, kurse lopët i mba mere gjimë stavarë, mërënda. Ke pasu njërë ndë një probleme dhe me smundën e bruqelozës, apo edhe me ndë një smundë tjetër? Unë kam pasu vetë probleme me smundën e bruqelozës, kam qënë i shtruar në spital, jam u kuruar dhe tani ndjejmë më mirë. Aktualisht kam... ju pinit ilaqe? Sot jo, nuk pinit ilaqe sot. Se ndje e mirë. Para sa kohësh? Para 3-4 vjetës. Kam qenë një smurë me smurën e bruqelioze. Nga e keni marrë? Po, merë më ndje nga baktia. Kam patur disa bakti më para, një tufë, me 120 kokë, ato më dilin vit për vit të smura me bruqeliozë. Edhe i mora i eliminova të gjitha këto bakti, edhe bleva një tuf tjetër. Dhe kjo tufa tjetër më paraqitet më mirë, duke u bërë dhe vaksina gjithmonë, por nuk më deli me smundje. Që do thot, ato nuk kam pasur në njerë as një abort, ose në një problem tjetër? Këto jo, ato po. Ato po. Ato po vini gati se gjysma abortoni. Po. Këto jo janë në regu. Qëpa probleme shpate kështë ju keni pasu kur i në smurë dhe vetë? Ja, këto probleme keni pasu që ja i u smura me të ndaj edhe i prisha. Qëpa keni ndjerë juve? Qëpa probleme shkeni ndjerë? Si qëpa probleme? Ju ka dhëmbur trupi, keni pasu temperaturë, apo? Me dhëmni në ato gjitha... Kyqet e dorve dhe gjitha, ngele farë. Sa vajta në spital, bëra analiza, më dojnë me militensë, kështu u kurova, ndjehe më mirë, ndjehe! Dhe, në konë kur ju keni që një smurë, faktikisht, kush është kujdesur edhe për këto dhije dhe lopët? Po janë kujdes fëmijët, groja. Si e ka dala jo? Po, me të keqë, ore, me të keqë, që do bëjnë? Ato faktikisht nuk janë rezikuar që të smurë? Ro? Ato nuk janë rrezikuar që të smurën? Ja, si ka... s'ka koqiduar, nuk e di. Nuk ka koqiduar të zërës me dhja. U kam bërë dhe analiza. Kam bërë analiza dhe militensa ati, se mera ku i prindit, për fëmijit.
Nuk më kanë dalë me militantës. Por për ndërzimin ju si e keni bërë? Me ndërzim... Natural. Natural. Dhe demi, ku e keni gjetur? Demi në Matar, në Lopët, në Natural. Tari i bëjmë me Gjirgoa, është në Loptar, në Drashanica, që bëjmë. Edhe cilin të themi dem ju para përqeni që ti ndërzeni Lopët tuaja? Si quhet? Ai që... Ai është një... e quaj Limos, po më vjen mirë se... Jo, e kam fjallën, si quhet ndërzimi, të themi Gjilpëra, që cilëm prapë qeni ju? Unë e bëjmë gjithmonë një racë për majmëri. Është një racë e barë, Makedonas, e i themi që janë vënë shumë mishë ata, ngrënë pesh shumë. E na jo, i themi gjithmonë. E vilja aty e kam një vichun aty, bërënda kjo është, ka ata. Po fatikisht me edhe me këto dy lopët të tuaja, ju keni pasur në një problem tjetër? S'kemi pasur, parë. Po dimi më falë, kujti ja keni marrë më parë? Lopët? Dimi. Ha, dimi më parë, po kush kishte? Gjitonja, një në fshata, kush kishte në një një dimi? Dhe aktualisht, lopët tuaja dhe delet janë me regjim stallor, apo si bëni? Lopët, po, delet janë me kulot. Kulot natyre, lopët, delet. Kurse lopët...